që 1400 vjet ky ummeti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam kur nuk e ka pas në xhami apo në obor xhamis instrumentin muzikor, kohëve të fundit edhe në popullin tonë bëhen të ashtoquajtura ilahi me muzik dhe i servohen popullatës sikur me qenë diçka islam. Hala ma e keqe është kur këtë të bën institucioni fetar dhe në bërë xhami gjatë tër muajit Ramazanit, ty sikur orgjijat e kishës që i bëjnë meshat e vetë me ato instrumente muzikore, vinë me sintetizajzer aty edhe të bëjnë ilahi në emër të dinit e bëjnë këtë punë. Dhe kërkuj nuk i pengon këtë çështje. Vinë këngëtare të ndryshme të zbulume, futen në për xhamia të muslimanëve dhe incizojnë video klipe, pse e ka përmend emrin Allahit, bujnë vdishu, shti instrumentet muzikore në xhami, mbledhen ja 3-4 çika, trullajka të cilët s'kan njohuri për dinin Allahit, kanë i defne të bëjnë ty muzikë aty, tik në për popullin. Me instrumente muzikore është fjalë. Vjen tjetri përsërit hin xhami. 2-3 vetat hunxhan xhami, qetër me instrumente muzikore, kamera silën në për xhami, o koll, kalzo nalt, kalzo poshtë, për me të tregu se ky mashallah për din me kënu. Edhe ata me instrumente muzikore. Me ata në që Allahu Teala dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam na ndaloi, edhe që të gjitha mezhebet pa asnjë përjashtim, të 4 mezhebet e kanë ndaluar instrumentet muzikore dhe muzikën. Kujtoni kush e kishte instrumentin muzikor në luftën e Bedrit? Pejgamberi alayhi salam dhe sahabët, apo e kishin mushrikët që erdhën me luftu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mushrikët kishin marrë, pa besimtarët kishin marrë femra dhe këngëtare me veti dhe i kishin marrë për me ngrit moralin sipas tyre të ushtrisë, me vallëzim edhe me këndim dhe me instrumente tjera muzikore. Dhe sa muslimanët e ngrinin moralin me besim dhe pështetjen Allahun Teala, e kishin Muhammedin alayhi salatu wasalam me veti dhe i pështetën Allahu Teala. Si e kalun ditët dhe netët, atë natë të fundit çish e kaloi Muhamedi alayhi salam, të ksyja digadan, të bë defa aty, apo të bë dua te Allahu azza wa jall, të fal namaz, të bë istighfar dhe të bë dua, të drejtu Allahu Teala, o Zot ndihmona, ndihmo këtë din. Dhe sa mushrik me defa, me muzika, e pastaj Allahu Teala ka ndihmoi. Ai që i shtriti dur dhe kërkoj për Allahut, apo që kërkoj dëfrim me instrumentet muzikore dhe me këngëtare dhe valltare, pa kur fa ndyshe se Allahu e ndihmon ata me të cilin është razi, është i kënaqur. Allahu është razi dhe i kënaqur me ata që punojnë sipas fjalës tij dhe fjalës dërgimit tij. Ibn Mas'ud radiallahu anhu kur e shpjegoi këtë ajet tha lahu al-hadith, tha fjalët e kota, tregime boshe, wallahi tha është muzika, wallahi tha është muzika, wallahi tha është muzika. 3 herë sahabi pejgamberit alayhi salatu wasalam. Njëjtën send e tha edhe tefsiri, mufesiri gjithë mufesirëve, komentatori gjithë komentatorëve. Djali i Hoxhës Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Abbas. Njëjtën send e tha Abdullah ibn Umar në tefsir të ajetit Kur'anit. Sahabët e dinë se për çka zbritën ajetet e Kur'anit. Dhe janë ata të cilët kanë marrë për pejgamberit alayhi salatu wassalam mësime. Pas hadithin tjetër që e transmeton Imam Bezari, Abu Bakr al-Shafi dhe Diya al-Maqdisi, Imam Mundhiri dhe Haythami thanë që është sahih. Dhe sa po ashtu Ibn Hajar al-Asqalani dhe Sheikh Albani thanë hadith sahih. Çfarë tha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? 2 zona tha janë të mallkum, mal'un në dynja edhe në ahiret. Cilat janë këta 2 zona ja Rasulullah? Tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, fylli, flauta, sa dhe që fryen, cyrla, fylli në mirësi, në ndarsman, kur je rahat, fylli edhe zëri në fatkesi, në vajtim. Që i za është i malku, o ku qka u bo, qka i qka i za, edhe fylli të dytë janë të malku. Në dynja i malkum, në ahiret i malkum, tha Rasulullah s.a.s. E Ibn Taymiyyah tha kjo është nga hadithet më të mira që tregojnë se muzika është haram, siç
është e njohur në transmetimin e njohur të Gjabir ibn Abdullat. Zë i mallkum, zë i shejtanit e kanë qujtë dietarët. Zë i mallkum, ti po e merr edhe po e knan Allahun me zonin e mallkum. Allah dhe pejgamberi sa me kanë mallku zonin e cyles, edhe fyllit, ti po shkon edhe po thu, jo ka dalur ne ilahi ku me bën me këtë zon. Muhammed alayhi salatu wassalam non graj ka pas. Njani le të vjene, le të thote që Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e ka bot darsmen me tupane dhe me cyla apo me instrumente muzikore. Një në dele. Kur s'ko me dalë me mberë edhe në gjamima me full. Një në dele. Njani le të dele që Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka bot darsmen me muzikë. Që Abu Bekri, Omeri, Uthmani, Aliu dhe sahabët tjerë kanë bërë darsën me muzikë. Një sahabin e ta gjajnë, një shok pejgamberit a.s. që ka bërë darsën me muzikë. Njën e ta gjajnë. Dhe natë për natë për mdel në televizor në emën dinit me folë ders me instrumente muzikore. Si orgi e kishës, në kishë këni pa ditën e dilë kur matë mesha njajt. Në bërë gjamis. Mos na vjen dikush edhe thot na e prishën dinin që 500 vjet na falë që na e prishën që 500 vjet a keni pa instrument muzikor në xhamisë ose në bor xhamisë. Kush na e prishë mas 500 vjet e këtë din, se ky din i ka 1400, po çe po folim me 500 që është mësu disa me 500 me fol. Që 500 vjet xhamia tona janë ndalu prej teçeve të dervishëve sa ata i kanë pas defat, fyllat ato për mu shpu e sende. Ati ke pas instrument muzikor, në xhami o kon pastër, as fotografi s'ke pas, as instrument muzikor s'ke pas në xhami. Ama tash ki në xhami edhe instrument muzikor edhe këngëtare, çka ta do shpirti? Edhe në emën dinit bëhet kjo mesele. Dhe dikush thot, po more, bën këtë punë. Çfarë tha Ebu Hanife në lidhje me këtë mesele? Kemi shumë hadithe, po unë me çka i kam përmbledh për shkak të kohës dhe di se ndoshta do të jam i tepër në kohë ma bohallall sot. Çka tha Ebu Hanifja në lidhje me muzikën? Që qatë shumë kena qef më shef mas Ebu Hanifes, me rrejt për Ebu Hanifen dhe me zhebin e ti të njohur dhe ma të përhapën në botën islam. Ebu Hanifja, si kur që thot Ibn Qayyim al-Jauzi në librin e ti Ighathatul Lahfan faqe 348, është më i rreptin çështën e muzikës dhe me zhebiti. Më të rreptit janë muzikë hanefit, më të rreptit, më të ashprit, që hiç nuk tolerojnë punën e muzikës. Thot medhebi e Ebu Hanifës në këtë në muzikë është medhebi më i rrept për gjithë medhebeve. Dhe fjala e tij në këtë çështje është për fjalëve më të ashpra. Ai ka këshillu shokët e tij që të ndalojnë dëgjimin e gjitha instrumenteve sikur fyllin, dethin edhe goditin e daullës. Dhe ka thënë se gjitha këto janë prej mëkateve dhe se është rrugë që të shpihen në gjuna dhe se nuk i pranohet dëshmia atij që dëgjon muzikë, që e bën edhe dëgjon. Dhe çka më thon nuk pranohet dëshmia? Kur vish si dëshmitar, si shahid në nikah ose për ndaj punë tjetër, dikush po martohet edhe ti vjen aty në mukon shahid. Abu Hanifja s'të pranon hiç. Hiç pranon. Ati e që e koktarja, ati e që i ngon që ato kaseta ta. Se tash ashtë shumë është përhap muzika, në kompjuter muzikë, me iPoda, me iPhone, me telefona, me MP4, MP3, në për gjepa, në për çanta, ka mos veç muzikë. Edhe disa i shojsh të luqë që është të nësë ka. Kryt të hecë. Në bëdh dhikën njëri me thonë la ilaha illallah, la ilaha illallah, thëjmë budalli, shtrenu njëri. Dhe kjo me muzikë që gjë shtu lunë, ma mos thesi për atat metalikës që non stop e lunë kryjë si të rollarnë. Dhe ju dogat normale, gjestet jo normale të këtyne njerëz. Si ta din që ngon muzikë, se ja pranojnë dëshmin. Ti thënë ti smush me qenë dëshmitar për martes, të pranohet dëshmija ty. Që për këtu? Me po, dëgjoni hala matëran që ka thonë Abu Hanifja. Dhe ma rigorozja për gjitha këtyne thot, është fjala e ti e njohur. Kush dëgjon muzikë, ka bo fisk, ka bo gjinah, ka bo mkat. Ndërsa kush knaqet të ngu muzikë, ka bo kufër, ka dal prej dinit. Që ata që i hecën e përdarsma që i ksene, që lujnë, valzojnë, që ata që i dhejnë, na knaqë, këlle, su knaqëm.
Ebu Hanife si konsideron heq pjestar të ummetit, që neve se themi atë fjalë. Po Ebu Hanife që rigoros ka qenë këtë çështje, sa që ka shku hala ma largë dhe ka thonë këta heq as musliman zban mi u thonë. Se di që ka më bo ditën e Bajramit kur që kënë njerëz në parat koncertin islam që a kishtë thonë Ebu Hanifi. Padaj kanë thonë, sikur që është Ibn Tejmije në fetuat vëllimi 11 faqe 576, mezhebi i 4 imamëve për muzikën, për instrumentet muzikore është që të gjithë se kjo është haram. Kush tha halal?